Jemi kthyer në pjesën e dytë, do të flasim për baletin, për artin e baletit dhe për ëndrrën e madhe për të bërë balerinë. Por në fakt një balerinë sigurisht që duhet filloj shumë herë të përgatitet për të qenë i tillë. Dhe në fakt specialistët thonë që ka një moshë të caktuar kur duhet të fillojë rrugtimi drejt baletit. Një moshë të cilën në përgjithësi prindërit nganjëherë edhe e konfondojnë, pra lënë të kalojnë vitet pa e kuptuar që po humbasin pjesën e rëndësishme të formimit të një balerini. Kur është i talentuar, imagjinoni pastaj se çfarë pasojash mund të ketë apo e kundërta. Vërtet nëse balerini fillon të formohet si i tillë, pra që në moshën e dur kur specialistët dhe mjeshtrit e baletit rekomandojnë, e vërtet mund të bëhet një sukses i vërtet, shkel skena të mëdha teatrosh e baleti. Ne do të flasim sot pikërisht për këtë temë, pra kur duhet të nisë rrugtimin e tij një fëmijë talentuar drejt baletit dhe në fakt cilat janë karakteristikat e një fëmije i cili duket dhe ka gjasa që të bëhet një balerinë i ardhshëm i skenës. Ne do të kemi të ftuar sot në studio drejtoreshën e Shkollës së Baletit në Tiranë, Blerina Arbanën, për të na rrëfyer dhe për të na treguar të gjitha këto detaje. Vjen Blerina Arbana. Mirë se erdhe! Zysh Bela. Blerina Arbana në njohin të gjithë me emrin Zysh Bela, sepse ka qenë e bukur shumë. Edhe i ka ngelur nga Blerina Bela. I thonë të gjithë Bela me ato kaçurelat e bukur. Të falenderoj që je sot këtu. Zonja Blerina Arbana, ulemi për të folur më gjatë për këtë pasion për baletin. Ju duhet jeni kam përshtypjen në mbyllje të sezonit tuaj. Tashmë kur mbyll sezoni Shkolla e Baletit? Në atë pat falenderoj nga zemra. Kënaqësi. Faktikisht ne sot në darkë, në Art Turbina, kemi mbrëmje nga la. Sot pra e festoni mbylljen e sezonit. Është realizimi i objektivit Shkollës Baletit, që ne si objektiv kemi gjithë përfshirjen e nxënësve në bazë të klasave respektive në këtë mbrëmje nga la. Kështu që kanë mbyllur studimet, tashmë dhe vetëm festa. E përmbylljes është e bukur në fakt kjo, që kur përmbyllet gjithmonë një vit shkollor, jepet një shfaqje. E bukur, e ofron këtë mundësi gjithmonë Shkolla e Baletit. E lodhshme, të zgjatura të punës. Është një punë sistematike, disiplina artistike dhe një përgjithshmëri individuale e çdo mësuesi dhe nxënësi njëkohësisht. Si duken balerinët që diplomojnë si vjet? Këtë vit shkollor ka ndodhur një risi për sa i përket dhe bashkëpunimi me Teatrin Kombëtar të Operës Baletit, ku pa diskutim do doja të falenderoj edhe drejtoreshën e Teatrit të Operës, zonjën Cila, sepse nxënësit e Shkollës Baletit kanë marrë pjesë dhe në baletin Silfit, që është bërë një bashkëpunim dhe kjo është një risi në këtë vit shkollor, ku nxënësit maturant, klasa 10 dhe 11 kanë zhvilluar dhe praktikën profesionale, si dhe një kohësisht është hapur dhe audicioni në asamblin e shtetit dhe në Teatrin e Operës së Baletit, ku do të marrin pjesë nxënësit maturant shkollës. Sa bukur. Pra kanë më njëherë mundësia jepet për të angazhuar edhe për të performuar tashmë si balerinë të kompletuar edhe që fillojnë edhe i dedikohen tashmë skenës. Mirë, do t'i kthehemi aktiviteteve që ju keni pasur së fundmi, por dua që të ndalojmë pikërisht tek tema që vendosëm të trajtojmë sot, pikërisht për fillimet e baletit. Kur një fëmijë duhet të nisë baletin dhe kur e si e dallojmë ne një fëmijë të talentuar i cili mund të bëhet një balerinë i suksesshëm. Unë do të sillim fillimisht një material që kemi përgatitur, një insert dhe kthehemi në studio. Kur është fjala për fëmijët, për të ardhmen e tyre dhe për shkollimin, prindrit duan që fëmijët e tyre të bëjnë zgjedhjen e duhur. Një fushë që tashmë prindrit e preferojnë shumë për fëmijën e tyre është baleti. Vallëzimi është një formë aktiviteti për vajzat dhe për djemt. Aktivitet ky, të cilin mund ta fillojnë që në fëmijëri. Përgjithësisht kur prindrit shohin që djali apo vajza e tyre kërcejnë para televizorit, mendojnë se kanë prirje për të bërë balerinë në të ardhmen, e kështu fillojnë menjëherë kërkojnë kurse private, në mënyrë që kjo dhunti që ata kanë të kultivohet. Por a është kjo zgjedhja e duhur? Shkolla e Baletit, si e vetmja shkollë specifike në llojin e saj, i ofron shanse dhe mundësie çdo fëmije që ka dëshirë, pasion baletin. Prandaj, shkolla jon, me një staf të kualifikuar, me disiplinë artistike dhe një përgjithshmëri profesionale, i fton të gjithë nxënësit që kanë mbaruar klasën e 3 për të marrë pjesë në këtë konkurs, sepse t'ju them të vërtetën, vinë shumë fëmijë të cilët kanë mbaruar klasën e 4 ose klasën e 5. Unë përsëri them, ju lutem të mrekullueshëm nxënës. Sikundër i drejtojmë të gjithë pedagogëve të cilët aderojnë dhe kanë studiot e tyre private, në Shkollë Baletit në datën 24 Qershor zhvillohet faza selektive me këta nxënës të cilët kanë dëshirën dhe pasionin për këtë art të bukur të kërcimit. Ju mi presim. Prindrit shpesh nxitohen për të regjistruar fëmijët e tyre në klasa baleti.
Për fëmijët, të mësuarit e gjërave të reja është më e lehtë se për të rriturit, por a është e mjaftueshme për fëmijët vetëm ndjekja e mësimeve private për të qenë balerinë profesionist në të ardhmen e tyre? Cila është mosha e duhur që fëmijët të vazhdojnë shkollën e baletit? Të qenit balerinë e lidhet ngushtë me talentin, vendosmërinë, punën dhe aftësinë për të provuar veten para një audience të gjerë. Ky është materiali. Atëherë, çfarë mund të themi? Ka shumë prindër që kanë dëshirë që t'i sillin fëmijët e tyre në balet. Ka fëmijë që ndoshta i kërkojnë prindërve që duan të vazhdojnë baletin, si ndodh në përgjithësi? Dashur Rudina, nëse unë bëj një retrospektiv kur kam qenë vetë nxënës në shkollë baletit, në shkollë baletit gjithmonë atashoj një klasë 5. Tashmë është bërë viti i 10 në shkollën tonë që atashohen 2 klasat 4. Kjo për të pasur një cilësi dhe një përzgjedhje sa më selektive të nxënësit, që do të thotë fëmia sapo ka mbaruar klasën e 3, në madje në periudhën e 31 majit zhvilluan fazën e parë selektive, pra u zhvillua konkursi, ku u përzgjodhen nxënësit më të mirë që u paraqiten në shkollën tonë. Në datën 24 qershor zhvillohet faza e 2 selektive dhe në datën 30 gusht, të themi të vërtetë, do zhvillohet faza e 3 selektive. Sepse duat kemi me të vërtetë një përzgjedhje sa më të mirë. E qartë. Pra, do me thënë, për vite të tëra me radh, një fëmijë fillon dhe ja tashohet baletit në klasën e 5. Unë kam bërë një temë studimore, nëse mundem Bela, dhe madje dhe vetë nuk e dija, por për të formuar një nxënës dhe këtë temë studimore kam bazuar mbi ish nxënësen time, Enxhi Shima, e cila ndodhet në Gjermani, për të formuar një nxënës balerinë. Nga klasa e 4 deri në klasën e 12 duhen 16.000 orë mësimore. 16.000 orë mësimore realizon ky fëmijë. Që ky fëmijë është i gatshëm në tregun e punës për të ballafaquar me skenën si tempull i shenjtë. Wow, e pabesueshme ta mendosh, të mendosh se sa të lodhshme janë ato orët mësimore. Madje këtu në drejtorinë arsimore dhe me Ministrinë e Arsimit, gjithmonë kur na vjen struktura, pra vjen plani mësimor, dhe gjithmonë fëmia ka të drejtë të ketë 42 deri në 49 orë javore. Dhe gjithmonë e kemi pas ndeshje sepse i duket një zgjatshmëri më shumë se sa duhet e nxënësit, por me këtë statistikë që unë sapo thash, janë akoma dhe më pak. Nxënësi zhvillon 12 orë mësimore në ditë, duke menduar, sepse gjithmonë nxënësi përpost pjesës së brendshme të punës dhe të latimit që zhvillohet nga mësuesi i shkollës, ai ka dhe orët individuale, ku je ti me nxënësin dhe vetëm me pianën që është në sfond. Dhe nuk është e lehtë. E qartë. Pra, dua të ndaloj te kjo që ju e keni ulur kohën. Pra, i merrni më të vegjël tashmë fëmijët për të nisur baletin. Dhe kjo ka ndodhur që kur mbyllet qendra kulturore e fëmijëve, nëse ju mbani mend, ka qenë pallati i pionierëve. Dhe menduam, është akoma dhe më mirë pse jo nxënësit i marrim dhe t'ja tashojmë në shkollën tonë në klasë 4, jo në klasë 5. Dhe ka qenë produktive, sepse është si një vit para përgatitor, dhe më pas ai fëmijë është i gatshëm për të vazhduar punën, sepse dihet është një punë jashtëzakonisht e vështirë dhe e lodhshme. Çfarë përfiton pra një fëmijë nëse nis baletin në klasën e 4 dhe jo në të 5-ën? Çfarë avantazhesh ka? Ka avantazhe shumë të mira, sepse ti në radhë të parë merr një fëmijë i cili nuk është i punuar nga mësues të tjerë. Sepse sekondërdije dhe në Shqipëri janë hapur jashtëzakonisht studio baleti dhe unë këtu do doja pse jo të sensibilizohen edhe ato mësues të cilët akoma nuk e dinë të studiove private që janë në Shqipëri, akoma nuk e dinë që në shkollë baletit nxënësit kanë të drejtë të konkurrojnë sapo ato kanë mbaruar klasën e 3. Sepse na i sjellin kur kanë mbaruar klasën e 4, klasën e 5, klasën e 6, dhe kjo është një defekt jashtëzakonisht i madh i këtyre pedagogëve të cilët punojnë në këto studio, aq më tepër që ato e dinë që nxënësit në shkollën e baletit atashohen sapo kanë mbaruar klasën e 3. Pra sapo kanë mbaruar klasën e 3, një nxënës mund të fillojë dhe të studiojë baletin. Dhe unë e di që ju jeni një dritare shumë e hapur dhe ju falenderoj. Unë me këtë rast se jo i bëj dhe një pa diskutim se jo të gjithë ato nxënës që kanë punuar dhe vazhdojnë të punojnë, janë të mirëpritur në datën 24 qershor pranë Shkollës Baletit për të zhvilluar fazën e 2 selektive. Në 24 qershor është ora faza e 2 18:00 në ambientet e Shkollës Baletit. Gjithmonë e kanë këtë mundësi fëmijët që kanë mbaruar klasën e 3. Pra ata që kanë mbaruar klasën e 3, por kjo nuk do të thotë që ne nuk i japim shanse dhe mundësie, sepse ka edhe shumë fëmijë të cilët jetojnë jashtë, ose mund të jenë edhe në këto studio, sikundër unë e thash, që mund të kenë këto të dhëna, këto parametra trupor, pra matjet antropometrike janë shumë të mira të tyre, dhe ne me një konkurs që zhvillohet nga anëtarët mrekullueshëm të Shkollës Baletit, zhvillohet ai konkursi dhe nëse ai fëmijë është i përgatitur, dhe nëse ai bën programin e klasës 6 apo klasës 7, që do të thotë do të jetë më e mirë se sa vetë nxënësi që është brenda shkollës, shkolla është e hapur dhe i mirëpret. Pse jo? Çfarë karakteristikash duhet të ketë një fëmijë? Faleminderit. Çfarë karakteristikash duhet të ketë një fëmijë që ju ta pranoni në shkollën e baletit? Mbi gjitha Rudina dashuria dhe pasioni, vullneti. Unë timate kam pas balerinë, unë vetë kam qenë gjimnaste dhe gjithmonë më thonte, dëshira, pasioni, vullneti, 99% punë dhe 1% talent. Me gjithatë nuk do të thotë, sepse talenti është primar, por na kanë ndodhur dhe raste që fëmijët kanë qenë të talentuar dhe kanë qenë dembela.
Ka do dhe kundërta. Ke pas fëmijë të cilët nuk kanë qenë të talentuar, vetëm me anë të punës sistematike që e ka zhvilluar me mësuesin e tij, sepse mësuesi me vërtet bën një punë jashtëzakonisht të lodhshme. Sikundër do unë thash 12 orë në ditë nuk janë pak të punosh për të latuar nxënësin. Dhe nëse ti e merr atë feedback-un nga nxënësi, një punë e përbashkët harmonizohet shumë bukur me njëra tjetrën. Po domethënë duhet të ketë diçka të dhëna fizike e një fëmijë. Ne gjithmonë themi duhet të ketë atë shahun, duhet të ketë hapjen, duhet të jetë morbid, elastik, paditër duhet të ketë padjomin, është ai Samari këmbës, duhet ketë Samarin, megjithatë sot. Jo, këtë nuk e dinim, do ishim kurioze ta. Është Samari i baletit, është. Dhe si duhet ta ketë? Duhet të jetë ideal me një kuriz, që duhet fillojë nga pjesa këtu lart deri në pjesën e poshtë, duhet të ketë një Samar. Madje kanë dalë edhe për ato fëmijë. Unë gjithmonë kam probleme me këto këpucë, domethënë kam përshtypjen që ju keni Samare dashur. Po të isha futur që në klasë të tretë mund isha bërë dhe balerinë, dhe tani po e kuptoj që të paktën. Domethënë mjaft në shkollë baletit nuk duhet të jetë fëmia që është dy staban. Dy stabani është jashtëzakonisht i vështirë, sepse edhe në një mësues shumë i mirë nëse e punon, dy stabani më vonë do ketë problematik në gjunjë. Dhe duhet të ketë një demiplije, duhet të ketë një ullje të elasticitetit të muskujve, pra një mori gjëras që janë anë teknike pastaj të... Si janë gjeneratat e ato që keni aktualisht? Janë klasa të mbushura, ka kërkesa për të bërë balerinë? Në kohën time kanë qenë 300 fëmijë që konkuronin në shkollë baletit, nuk kanë qenë pak. 300 fëmijë çdo vit. Madje edhe më tepër mund të kalojë. Kjo për vetë faktin sepse konkursi dihet shkolla e baletit është vetëm një shkollë specifike në llojin e saj për shkollë kombëtare. Dhe unë këtu i mshoj kombëtare pavarësisht sepse statusin na e kanë hequr, dhe unë jam në tratativa me Ministrinë e Kulturës që shkollës tonë t'i kthehet Akademia Kombëtare e Baletit, por pos fakti sepse ne kemi pas dhe problematika me nxënësit maturant, të cilët kur ata shohin nëpër teatro të tjera, shkollë e mesme kombëtare koreografike. Pra dhe këtu kemi pas problema dhe shpresojmë që kjo problematikë që i kanë mbetur shkollë të rekuperohet, dhe për t'u kthyer pyetjes tuaja e dashur, ka pjesëmarrje. Ne bëjmë dhe një punë jashtëzakonisht të madhe në periudhën e mars-prillit të gjithë mësuesët. Unë kam përgatitur një grafik dhe çdo mësues është detyruar në bazë të grafikut që ka marrë të shkojë në të gjithë shkollat e Tiranës. Dhe nga kjo përzgjedhje, kjo punë që ne kemi bërë duke bërë promovimin e shkollës baletit, kanë ardhur nxënësit të zhvilluar faza e parë. Por kjo nuk do të thotë që unë duhet rimaq, sepse ne duam të përzgjedhim atë selektivitetin për të marrë atë nxënësin më të mirë, që me të vërtet kjo shkollë e meriton, sepse është nga shkollat më të mira që në radhë parë ka një disiplinë artistike të shërben dhe gjatë jetës. Është një shkollë që ka nxjerrë balerinë shumë të talentuar, ne i shohim kudo në botë se si performojnë me sa sukses, edhe me duke krijuar një emër të mirë gjithmonë të shkollës së baletit këtu në Shqipëri. Çfarë perspektive kanë përveç baletit klasik? Skena e teatrit për operas dhe baletit është e kufizuar ndoshta për t'i ofruar mundësi të gjithë balerinëve që dalin nga bankat e saj shkolle. Çfarë perspektive kanë këta nxënës? Kanë perspektivë. Ne mbi të gjitha ne formojmë nxënësin human. Nxënësi në shkollën e baletit përpos baletit klasik, pra zhanrit klasik, ne kemi edhe disiplinat të tjera, është edhe zhanri kontemporan, është një zhanër që ka mbi 10 vjet që ka hyrë në shkollën e baletit. Ne gjithmonë zhvillojmë workshope të ndryshme dhe unë këtu pse jo do doja t'i falenderoja të gjithë ato pedagog, të gjithë ato artist që kanë dalë nga shkolla e baletit, duke vazhduar dhe me Julian Bulkun të mrekullueshmin, i cili ka ardhur në shkollën e baletit dhe ka zhvilluar workshope të ndryshme në dancën kontemporan. Kemi në kërcimin popullor, por nxënësit pasi mbarojnë shkollën e baletit, ato fëmijë të cilët nuk dëshirojnë të kërcejnë, ato mund të shkojnë, mund të vazhdojnë dek të tjera, mund të vazhdojnë në Akademinë e Arteve, mund të vazhdojnë për regji, për koreografi, që është lënda e tyre, por të bërë mësues të ardhmes. Kështu që perspektiva është e hapur, është perspektiva e hapur për të gjithë ata. Por edhe se e provojnë njërë në balet nuk i dihet sepse mund të pushtojnë skenat e botës, apo jo. Ne jemi populli talentuar, nga përshtypjen unë shqiptarët. Edhe në këtë vit shkollor. Shkollën e kemi shumë të mirë, një shkollë e fortë e baletit, kështu që pse jo. Flasim pak për festën edhe njerë për mbrëmjen gala sot, keni shumë që përgatiteni? Kemi shumë që jemi duke përgatitur, të gjithë mësuesit me klasat e tyre respektive. Kemi marrë zhanrin e mrekullueshëm nga repertori klasik botëror, janë përzgjedhur pjesët. Dihet që ne bëm para një jave, bëm edhe ato. Nëse dikur mua më kujtohet kur kam qenë e vogël, vinin nga Ministria e Arsimit dhe me një panel bëj kontrolli, mënyra se si ti procedoje në skenë, dhe ne këtë kemi bërë një përzgjedhje selektive për të përzgjedhur pjesët më të mira të punës, të mësuesit dhe të nxënësit. Sa bukur. Por me sa di unë edhe në 13 korrik në amfiteatrin e Tiranës. Kjo është një tjetër gjë e madhe gala. Dhe unë do doja të përshëndesja dhe të falenderoja pafundësisht Leonard Media Art, i cili ka qenë ish nxënës i shkollës baletit. Ne në shkollë e njohim me emrin Leonard Gjokaxhi, i cili me një program intensiv që do të zhvillohet në shkollën e baletit nga data 1 deri në datën 14 korrik,
është një program intensiv të drejtën për sa i përket zhanreve kulturës, baletit klasik dhe baletit kontemporan, dhe ai ka dhe një dëshirë si këto të gjithë balerinë që kanë dalë dhe jetojnë jashtë. Ai është duke i rikthyer shkollës baletit dhe vendit tonë, pse jo, të bëhet një pikë strategjike për sa i përket kërcimit dhe të jetë në stadin e kërcimit ndërkombëtar. Dhe kjo është një gjë jashtëzakonisht e bukur, sepse në këtë konkurs, në këtë event do të marrin pjesë dhe balerinë të tjerë, pra do të jetë një konkurs ndërkombëtar. Kjo nuk do të thotë që dhe nxënësit e shkollës tonë nuk do të jenë përfshirë, por dhe ato janë përfshirë në këtë konkurs, dhe më pas, kjo do të ketë një shtrirje më të gjerë në datën 13 korrik, në orën 20:30 do të jetë tek amfiteatri i Tiranës një koncert gala me të gjithë pjesët që do të përgatitet nga Leonardo Ajkuni dhe nga një mori mësuesish që do ta trashojnë të huaj në këtë workshop që do zhvillohet në këto 2 javë, si një summer school mund ta themi në shkollë baletit. Në këtë gala mund të vinë edhe njerëz për të parë publik, pa diskutim, pse jo, është e hapur. Në datën 13, për ta fiksuar të gjithë në datën 13 korrik. Mirë, në fund të kësaj interviste, Zhyshbela ose drejtoresha Blerina Arbana, çfarë mund t'i themi prindërve që janë duke na ndjekur në këto momente? Prindërve i drejtojmë ne për fëmijët e juaj, ne jemi prindër të dytë, sepse më tepër fëmijët rrinë me ta. Unë madje gjithmonë them një shprehje për sa i përket edukimit. Edukimi është një pasaportë të ardhmes. Ne mësuesët jetojmë të tashmen dhe i përgatisim ato. Po të mendosh, pra këto fëmijë janë në dorën tonë, dhe pa diskutim ato na kanë besuar ne, ato gjithë më të shtrenjtë, thesarin e çmuar që ato kanë, dhe unë gjithmonë kemi një trinom që përdorim në shkollë baletit, punë sistematike, disiplinë artistike, përgjegjësi profesionale dhe mbi të gjitha një klimë ngrohtë me një dashamirësi, dhe unë këtu i them prindërve së shpejti në shkollë baletit do të hyjë dhe mensa, e ku ka më bukur Rudin? Kushtet i kemi mos e bolishme dhe mos e të mira sipas konstruksionit, dhe unë gjithmonë do ta përshëndes kryetarin e bashkisë, zotin Ejon Velia, sepse gjithmonë na ka mbështetur dhe po na mbështet dhe në këtë galan që do zhvillojmë datën 13 korrik. Unë falenderoj Zhyshbela që ishe sot këtu, ishte kënaqësi e veçantë që të pata dhe ju uroj shumë suksese. Juve dhe gjithë nxënësve që do të performojnë aq më tepër edhe në këtë mbyllje të vitit shkollor. Si gjithmonë, jeni shumë e mirë. Faleminderit. Është ditare e hapur për neve dhe si gjithmonë të mbajmë mend. Jemi pritur gjithmonë. Faleminderit. Ne ndërkohë kemi sërish publicitet, takojmë pas pak. Faleminderit.